në radio. Gjithmonë një ide e mirë. Dhe shumë momentit të dashur miq, ju prezantoj me të ftuarin që ka zënë vend në studio. U bë prej shumë kohësh që e kontaktoi për ta patur në program, po ai është shumë i zënë. Kisha menduar që ndoshta është edhe pak nga puna që bën, që ka një punë shumë të angazhuar, por nga ana tjetër kontakte me VIP-a shqiptar tuaj, thash, ja dhe një tjetër shqiptar mendje madh që nuk dënjon të na vinë në program. Por nuk rezultoi ashtu, për arsye se vërtet ka qenë shumë i angazhuar me punë dhe në çastin e parë që ndodhet Tiran i shkrova për ta padur në emision dhe pranoj. Në fakt ai është emër i njohur sepse është një shqiptar me shumë sukses në fushën e menaxhimit në Greqi, në Mykonos, dhe kur themi Mykonos, më njëherë na shkon mendja tek Bruno Karaj, që në fakt ka sjell dhe ka mundur të bëj bashk dhe VIP-a shqiptar dhe botror, kështu që ka shumë për të rrëfyer për gjithë përvojën e tij. Dhe Bruno e kam studio. Bruno, mirë se merrte. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi të jem pjesë e radios. Po nuk është konshme të çohesh në këtë orë, kam përshtypjen unë, kështu që të kam zgjuar shumë herët. S'ka gjë, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Ndërkohë, në Tiranë, për çfarë gjendesh? Për pushim, për të mbledhur pak forcat para se të nisi puna e madhe? Shumë e vërtet, bëhemi gati për sezonin, fillojmë fuqishëm palestrën, stërvitje, se është një sezon shumë i gjatë, ka fluks të madh, ka përgjegjësinë e vet. Se mos dhe janë dhe klient shumë të rëndësishëm që frekuentojnë Mykonosin, edhe është goxha. Po kur nis sezoni në momentin që themi një sezon i ngjeshur, kur nis saktësisht në Mykonos, për shembull, punën, kur e ke më shumë të fokusuar, çfarë periudhe? Sezoni fillon 15 diku te 15 qershor, okay, dhe mbyllet në rënien 15 shtator. Kështu që janë 3 muaj të intensive që do të thotë çdo ditë punë, pa pushim. Rëmuje madhe. Rëmuje madhe, po gjatë këtyre 3 muajve pastaj bëhet punë sa për një vit, kam përshtypjen, sa për 12 muaj, apo nuk është kështu? Besoj që edhe pak më shumë. Edhe pak më shumë, e mirë. Po ndërkohë flasim pak për fillimet e Bruno, se para se të shkojmë çik tek kjo, pak më shumë se ne shqiptarët desim të çik edhe për kështu, për shifra. Po ndërkohë trego pak si kanë qenë fillimet Bruno dhe gjithmonë janë ato që shënojnë më shumë, sepse nga njëherë nëse të ecën barë që në fillim, pasaj kur janë të vështira, bëhet po më interesante se ke shumë histori për treguar pasaj në të ardhme. E vërtet, është shumë e drejta. Fillimi si çdo gjë tjetër ka qenë shumë i vështirë. Jemi dashur të përplasim me shumë vështirësira, me shumë sakrifica. E kemi nisë nga punët më të rëndomta, më të thjeshta. Thjesht pasaj fal ambicies dhe përkushtimit dhe vullnetit dhe dëshirën që kisha për këtë punë që bëj, që e bëj shumë me dëshirë dhe me pasion. Dhe erdhi mu shpërblye, erdhi momenti këtu ku jam sot. Çfarë viti je larguar Bruno? Por vitet nuk është se jam mirë shumë me memorën për shkak se. Po çfarë moshë ke qenë i vogël, i ri apo? I ri, 21 vjeç. 21 vjeç. 21 vjeç, i thonë diku ka rreth 13-14 vite. 21 vjeç edhe është moshë re, në momentin që shkon për një sfidë, që shkon në vend që nuk e njeh, pastaj në një terren të vështirë gjithsesi. Dhe forta më është dashur kur jam nisur kur jam menduar të emigroj përreth në Greqi. Nuk ishin hapur akoma vizat, nuk ishin legalizuar akoma vizat. Më është dashur shkoja, kaloja peripecia, shkoja nga Mali, fatin se kisha me vete, u kapi, u kthyeshim prapë, vazhdoja prapë dhe ishte shumë e mundimshme. Po këto të bëjnë më të fortë, këto sfida, të bëjnë më të fortë. Përkundrazi, ndihem mirë se kam dhe çfarë flas për jetën, kam çfarë t'jap një mesazh, një edhe më kam bën më të fortë, më të fortë dhe t'ja di edhe më rëndësinë dhe më kuptimin e jetës, të vlerësoj veten, të vlerësoj një shoqërinë, njerëzit dhe situata të ndryshme. Po ndërkohë, në momentin që shkove, në çfarë vendi u vendosën në Greqi fillimisht? Si fillim shkova në Athinë, aty kisha kushurinë tim Çunallës, kushurinë e parë, ishte edhe vllai im aty prezant, kisha shkuar disa vite më parë. Unë për shkak se unë kam qenë një sportist i talentuar dhe kualifikuar, kam qenë, jam pas marrë me boksin dhe kam qenë goxha mirë. Pasaj periu dhe lash boksin për shkak se këtu në Shqipëri nuk është se ipshin rëndësinë e duhur dhe nuk është se vlerësohet boksin. Edhe sot nuk e dia ka vlerësim, gjërat kanë ndryshuar, por nuk e dia a vlerësohet sa ç'duhet si sport. Ka ndryshuar gjërat? Nuk është se ka ndryshuar, thjesht nga aparenca jashtme ka ndryshuar disa gjëra, me tregu që gjasën ne bëjmë i përpjekje, bëjmë gjë, po nëse je sportist dhe je pjesë e asaj të
komunitetit të sportit, atë e kupton problematika që çalon në shumë drejtime. Kështu që le dhe sportin imagjino për të për të vjuar atë ike dhe me qëllimin për të vazhduar sportin në Greqi. Po, vazhdova atje në Koku Shkova, unë aty ishin që dal mod, si më thon trendi ky kickboxi. Okej. Që është edhe me duar dhe me dhe me këmbë. Dhe aty u futa në fillim e kisha shumë vështirë të përshtaj për shkak se stil tjetër boksi, stil tjetër kickboksi. Po thjesht vetëm ajo se është ajo natyra e shqiptarit, ajo si më thën, ajo nervi. Po. Fillova, u përshtata, dola mirë, dola e tre kampion të zonës. Super. Por nuk mund të rija më gjatë për shkak se vija nga kushe shumë të vështira, po, si ekonomike dhe çdo gjë. Çdo gjë tjetër. Kështu që duhet të punoje për të siguruar të ardhmen. Edhe mundesha le edhe kickboxing që të siguroje të ardhmen, e drejtë. Edhe kështu që më tej vazhdova që emigrova në këtë ishull. Edhe atë ishull ishte po prapë kushuri që punonte vit aty me vllajin. Po, ishte me vllajin aty edhe aty gjeta i vend pasaj që e sajun kështu edhe avash ashtu ishte dhe rrugtimi im. Por kur shkove atje sigurisht që kishe ëndrat e tua, dëshirat e tua, por nuk e kishe projektuar veten në një pozicion të tillë që sot të heqin kapelen, ëh? E drejtë, asë kisha menduar, asë kisha logjikuar, si njeriu të ngjerë të sjellë vetë jetën të mëson si të mund të veprosh, por rëndësishme është që ti kur të vjen një moment do ta shfrytëzosh atë moment, atë kohën që të vjen dhe do ta menaxhosh në mënyrë më të mirë të mundshme. Mm-hmm. Dhe unë mendoj, shumë mendoj që e kam shfrytëzuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe ja ku je sot. Ja, sa vite u bën që angazhohesh me këtë punë që të kërkon edhe aftësi, po kërkon të merr shumë kohë, nga ana tjetër të duhet edhe që të kesh edhe aftësi të forta komunikimi se këtë bësh me personazhe të njohur. Un tashmë u bëra prej shumë vit 14 vitesh, po këtë që kam tani që kam dalë se kam dalë tani menaxhoj zonën VIP klubin, ku aty ku punoj unë që kam vite se s'kam ndryuar punë, aty nga aty kam filluar fillime dhe aty jam aty vazhdon. Sa u bë që je aty? Aty u bëra 13-14 vite. Po ndërkohë te ky 5 vjet u bëra që menaxhoj zonën VIP, tani po 5 vjet që është menaxhoj zonën VIP. Po ndërkohë si është të punosh me VIP-at, Bruno, ta bën më të thjesht apo më të vështirë punën? Varet nga individi, varet, por përgjithësi këto që janë VIP-a ndërkombëtare, këto janë njerëz mendoja kisha një si më thën, e mendoja shumë ndryshe. E mendoja shumë ndryshe dhe i thaj që kanë pretendime më lart, janë këto nuk janë një person që nuk arrin dot nga këtu pa për shkak se këta kanë influencë goxha të fuqishëm në për këto. Dhe kur mu dha rasti që unë ti arriti prekja me dorë, ti shipja nga afër, ti shërbeja këtyre personave, dhe kur arrita që mora dhe komunikimin e parë, ishin njerëz që më dhanë shumë konfidenca, shumë ngrohtësi dhe ngela i surprizuar, si ishte ato emocionet e para që po flim është bela ditë ose xhixha ditë dhe ri ndroi. Po mbetemi pak tek emrat, sepse kur flasim për emra pastaj. Jo, mirë, shumë mirë, doli aty ku duhet. U karikova, vetëm. Po, karikova, doli aty ku duhet. Më tregoj një çik tani me breshëri, më tregoj çik cilët janë personazhet dhe nisem me Bela dhe Xhixhadit. Po. Cilët janë personazhet e tjerë? Personazhet janë shumë, janë futbollistat të Manchester City, janë Dan Bilzerian, janë Ronaldinho, Cristiano Ronaldo dhe shumë emra tjerë që për momentin nuk po më vijnë, po të ngjitur çik për shembull të takosh Ronaldo, Cristiano Ronaldo, nga ana tjetër Bela Hadid, ndërgojnë çik si janë teka, si janë nga afër që ne e kemi parë vetëm nga ekrani. Si që a thash më parë, nuk është se unë jam surprizuar, me thëndre nuk e prisja të reagim. Ja njerëz për shkak famës dhe influencë që kanë, por aty ndjen njerëz si gjithë të tjerët. Dhe më ka bërë shumë përshtypje dhe më kanë trajtuar si më qenë pjesë e ekipit aty ose pjesë e grupit, pjesë e shoqërisë. Dhe kjo më ka dhënë një suportim, më ka dhënë një motivim që nuk e di se dhe kjo të sigurisht kjo të frymëzon për të vazhduar më tepër. Që do të them që njerëz janë edhe këta mund të arrijnë. Absolutisht. Po thjesht në vend të duhur, thjesht i kujdesëm, kesh komunikimin në vendet e caktuar. Po. Edhe kjo është fantastike. Po ndërkohë tek personazhet shqiptar, çfarë mund të përmendim?
personazhe shqiptare ka, edhe personazhe shqiptare se u bëja 5 vite që shumë shqiptare frekuentojnë po. Të ishu dhe VIP-a dhe të fusha të ndryshmeve, showbizit dhe të bizneseve. Por edhe shqiptarët janë nuk them që kjo pjesa, kjo Ajka dhe njerëz të tjerë janë goxha, janë emancipuar, edhe nuk është mos e kanë to në tekat, kanë njerëz që ka teka, por që bëjnë çik se kupton si janë akoma në Shqipëri, por kur vije puna te Mikonu se aty janë gjithë, nuk do me ditë fare se kush je, na vije dhe çfarë rëndësie, çfarë influence ke. Aty janë do radh parë hyn punë komunikimi. Po, ndërkohë kam përshtypjen me personazhet e huaj është më thjesht puna sepse po kuptoj që janë më të thjeshtë dhe ndryshe nga personazhet tan që mund të kenë çik tek, apo kanë ndryshuar gjëra? Kanë ndryshuar. Okay. Për shembull, edhe mua personazhet të personazhet shqiptar më kanë suportuar shumë. Dhe shumë emra që këtu janë shumë të rëndësishëm. Mund qofse ke dëshirë mund të përmendim. Patjetër. Luana Vjoca është një ndër të shumë gocë e mirë, shumë gocë garipe. Okej. Okay. Dhe më ka lënë një përshtypje jashtëmase shumë të mirë, pozitive, gjithmonë kusa herë i shkruaj, i bëj, e gjen kohën, ma kthe përgjigjen dhe ajo më ka suportuar shumë nëpër rrjetet sociale, më ka postuar në Instagram. Po. Dhe Fatmyse Belliu është një supermarket tjetër që është pjesa e biznesit. Edhe ai më ka suportuar si në te mediat që ka, si te gazetat, te portalet, edhe si më thënë, më ka ndihem shumë mirë dhe i respektoj shumë. Fantastike. Po ndërkohë si është një ditë e jotja e punës, Bruno? Një ditë kur nis edhe kur mbaron. Po, patjetër. Se mund të thash që tani në orën 10:25 është në gjumë Bruno në ditët e zakonshme të punës dhe të angazhimit. Puna ime fillon në 12 natës dhe mbaron në 6 të mëngjesit. E përditshme kjo gjë. Kështu që me të mbaruar në 6 të mëngjesit, nuk e di se është gjithë ajo adrenalin dhe nuk dihet zë gjumi pastaj. Është vërtet nuk zë gjumi për shkak se fillon edhe del, si më thon, del dhe apetita, del diellit dhe nuk është thjesht perioda si thot greku, është ajo që truri është akoma zgjuar në punë, është aktiv. Dhe më thën drejtë në orën 10 mëngjesit më zë gjumi. Në 10. Dhe më duhet mos të flej shumë për shkak se unë kam hapur edhe një agjencinë time për shërbimet që unë ofroj, të rezervime, të vila, jate. Okay. Që i bëj programe. Dhe gjatë gjithë ditës duhet merrem dhe me klientë e mi që të kujdesem për ata, që mos i mungoj asgjë, që të ngjenë kënaqur. Është edhe kjo një sfidë në vete. Por just të bie të flesh fare. Nuk më shumë pak edhe. Bie të flesh në 10, atë është 11, pastaj më njëor gjumë. Ka momente që jemi si zombi, jemi ndodhur edhe biem shumë dhe nga pesha, edhe gjithë njerëzit vinë për plazhin, nxihen, marrin atë ngjyrën e bukur, kurse unë jam si njëri i smur i bardh. Sa s'ke kohë, nuk e kam. Edhe munduam kamuflohem, çifem se mos shoh njerëzit. Po ky, po ky në mes të mikon ose në Jay Viva dhe ndërkohë pa i bardh. Pa pigmenti. Pa pigmenti, po ndërkohë ja vlen. Po ja vlen gjithë kjo sakrificë, Bruno, flasim çik për këtë pjesën e siç e the, po përdor shprehjen tënde si zombi, pra gjithkohës në lëvizje, gjithkohës me punë, kalojnë dhe ditë pa fjetur aq sa duhet, po ja vlen, a është një punë që shpërblet? Është një punë që vjen si rëdhoi gjitha gjërat që un kam ndërtuar. Po. Dhe është një punë që më shpërblyer dhe më shpërblyer goxha mirë. Dhe jam shumë i kënaqur për punën që bëj dhe për shpërblimin që kam marrë. Ja vlen sakrifica. Ja vlen. Ja vlen goxha mirë, ja vlen. Po ndërkohë si është jeta në ishullin e Mykonos, për të kuptuar pak edhe ata që ndoshta e kanë kështu në atë wish listën, në listën e vendeve të preferuara për ta vizituar, që se kanë vizituar dhe kanë dëgjuar shumë, për ta kuptuar pak realiteti dhe miti, se çfarë kemi dëgjuar për Mykonos, si është e vërteta? Llapet që aty ku ka të flasim vërtet dhe Mykonosi, ishulli i Mykonosit nuk është në ishulli ndër më të bukurit dhe më të mëdhenjt, por thjesht atë ishull e bën më interesant është jeta, që është jeta shumë aktive, nuk ka shumë rregulla, nuk ka shumë prezencë policie, është gjithkohës ka parti paradite, parti mbasdite, jeta nuk mund vish dot Mykonos me një program ose me një agent të caktuar. Po. Gjithmonë po shumë ti shkoj parti, merr drejtim tjetër gjëja, të ftojnë për vila, vila ti parti, pastaj nuk diesh ç'a ndodh.
Së mërë vesh ku përfundon vazhdo. Dishë rrjedhë, dishë rrjedhë. Nuk mërë vesh ku përfundon. Po këte e kam dëgjuar shpesho, Bruno, nuk mërë vesh se ku përfundon, po që nga e vërtet, du më thëmë. Ja, shumë, shumë vërtet, shumë që vërtet. Fjesht shko atje se pastaj... Ti vetëm ku e shef vetëm gjes, mund të asho shë... një bluzet gris u i falon të eqër. Po, është vërtet pra, ka këtë energji, është i lirë, si mentalitet flasë. Ashtu. Se i lirë për Xhepi nuk është. Jo, faktikisht ka dalë kjo, si më thënë, nam, kuptimin e keqë, në kuptimin e mirë, mingon ose është ishull i paprekshëm, shumë i shtrenjtë. Po të gjesh njërës të dur që punojnë aty dhe din si funksionon në tërsi e gjëja, mund të jenë dhe pushimet, mund të shkoj dhe më lirë se një kërë. Mm-hmm. Qëpëse tim kontakton mua dhe këtë dëshirë, unë të bëj një program shumë të lezeqëm, të bëj ca rezervimin që ti mund të shkosh dhe në plazh, ti është nuk pagush e zlonin, mund me i kafe, mund të marrësh i kafe diku te 5-6 euro. Okay. Edhe mund të rish aty shumë nice, shumë bukur. Nuk po, do thotë që ti hapësh. Ka vende që okay. Ka postafa që ka edhe për këtë stresën tjetër. Po, kështu që duhet të jetë dikush që e njeh pra, dhe që të orienton në rrugën e durë. Është drejt. Çfarë duan të dinë ata nga puna që bën ti? Klientët apo njerëzit? Edhe njerëzit e thjeshtë. Unë për shembull kisha gjithë këto kuriozitete sepse nuk e njoh shumë si botë. Edhe të tjerë çfarë përshtypje u bën? Siç ka dalë Nami Mingonos, një pjesa tjetër që janë pjesë thjesht, jo njerëz që unë i njoh në jetën e përditshme, thënë direkt dalin sa lek merr ose si do bëjmë dhe unë si puna jote. Okay. Edhe unë vazhdoj që harxhoj të kohën time që i them që ka një fillim, ka një vështirësi, ka një sakrificë, por se kanë dëshime më ngjuar dhe vazhdojnë prapë, devjojnë rrugës dhe ikin, nuk ose kanë nerva shumë për të pjesë. Po mirë, atëherë unë po të bëj dy pyetje që ti bëk më shpesh atëherë, për dikë që do të ndjek të rrugë, sa i lehtë është ose sa e vështirë është edhe çfarë rrugë duhet ndjekim për ta arritur këtë qëllim? Ka një këshill, Bruno, megjithsa ka kaluar? Është shumë e thjeshtë. Mm-hmm. Nuk është asgjë që duhet të vështrurin shumë punë ose duhet të kesh një logjik caktuar. Mm. Është thjesht të përkushtohesh, ta bësh me qejf atë, të kesh një objektiv, një qëllim jetë dhe duhet me qofse i krijon këto lloj gjëra, duhet punosh tepër fort, por mase mund të punosh edhe më fort se tjerët. Mm-hmm. Do të kesh edhe pak krimtari, pak fantazi që të bësh dhe diferencën në krahasim me punëtorët e tjerë. Mm-hmm. Un kam bërë goxha arritje, por ka edhe njerëz që kanë të njëjtat vite siç ka mund, ka dhe mund të kenë më shumë dhe prapë nuk janë në vend. Ai pra. Edhe un kam bërë gjithmonë, kam pas dëshirë që të jap një risi, të krijoj. Janë gjëra, ma besoj, janë gjëra shumë, si më thënë, gjëra të vogla, elemente të vogla që bëjnë diferencën, ndryshimin e madh. Edhe un këtë jam munduar gjithmonë të krijoj situata, të krijoj gjëra të lezetshme, të jap shërbime më konkurruese krahasim me bizneset e tjera. Edhe te klubi un ku punoj gjithmonë neve e kemi krijuar, bëjmë shumë show të bukur. Mm-hmm. Dhe gjithmonë njerëzve i japim hapësira, i bëjmë dhe oferta të mira. Mm-hmm. Që sia që ata të vinë prap. Fantastike, po ndërkohë tek pagesa që ta bëjnë pyetje, nuk është pyetje ime kjo, është pyetje që ta bëjnë ty shpesh. Jam mësuar tani bashkë. Jam mësuar, nuk do të më përshtypje si pyetje. Pagesa është pyetja 1 milion euro. Po. 1 milion çu. Na u përgjigjën çik për këtë pyetje 1 milion euroshe. Sa të ardhët e mija? Jo, nuk duam shifra, sepse okay. Nuk duam të dëmë siklet, po është një punë e paguar mirë, se kur thash pak më herët, sidomos në këto 3 muaj ku intensiteti punës është më i madhë, dhe thash sa për gjithë vitin, the edhe më shumë. Po, shiko dhe një realitet tjetër, të flasim, se unë jam një gjithmonë, jam munduar që të flasë sa më popull, sa i tje që njërës të marrë, sa më mirë mesajin. Unë fillimet e mija, ku kam filluar punë, unë gjithë sezonin më shkonte 3.000 euro. Mm-hmm. 3.000 euro për 3 muaj. Mm. Edhe ishte pothuajse ishte pamundur, nuk mbuloj asnjë lloj shpenzim, sidomos unë isha edhe në vështirësirat e tjera, u mundesh që ndihmoja edhe familjen, ndihmoja të plotësoja gjërat e mia bazike. Edhe prap nuk isha e mërzitur, se shifja në dimension tjetër, e shifja. Mm-hmm. Me perspektivë gjën. Po. Dhe u desh 5 vite që unë bëja 3.000-3.500, maksimumën të 4.000. Mm-hmm. Dhe kam për shumë durim dërsa se
problemi gjithna duhet legu. Po. Gjithna duhet legu, por nuk duhet me pa gjithmonë primarin legu, se ti qofse shkon mas legut pra shef primarin legun do çdosh do hasesh mbasaj qofse pengesa rrugës edhe do demoralizohesh, nuk do të bëj më që të japi kurajë ti të vazhdosh më tej. Legu qofse ti i dita e bën me dëshirat e punë, bën pasion legun e ke mbrapa. Jemi ne ato që e krijojmë të ardhurat e mia. Nuk vjen dhe rastësisht, nuk vjen rastësisht, edhe vjen kot leku. Po. Duhet të investohesh patjetër. Edhe tek vetja, tek puna dhe tek gjithçka tjetër. Kështu që po situata ka ndryshuar. Ka ndryshuar goxha mirë, avash avash, fillon të arrat erdhën më mirë, vit pas vit ushtoshin dhe më shumë. Pastaj tu padhe situatën, pastaj më të mëson dhe rruga vet. Po. Pastaj unë deri diku shkova mi far standardi, pastaj qoftë do më bëte hapin atë kalimin e madh njët, nuk mund t'i bësh dot gjitha vet. Po. Do të fillosh shpëndash punën, duhet një person që merret me rezervime, një person tjetër, do bësh bashkëpunime, do krijosh stafin tënd, pra, se përndryshe se gjithna pëlqen lekët i marrim lekët neve gjithë për çdo gjë, por nuk funksionon diku do ngjecës, nuk mund t'i bësh gjitha në mënyrë perfekte dhe në mënyrë më korrekte. Edhe më di që më mirë shpërndaj lekun, secili edhe puna shpërndahet, secili ka përgjegjësinë për atë punë që ka, edhe di që marr më pak lek, po mshtohet me klientela më shumë, se nëse klientela ngelet kënaqur, di që ato do sjellin njëri mas tjetrin. Po. Edhe kështu tapet dhe emri mirë dhe puna mirë dhe të ardhet pastaj ndërkohë janë rrugës. Po ndërkohë, bro, çfarë thot bashkëshortja? Partneria jetës për këtë punë që ti bën, duke tani duhet të them, Bruno takon Gigi Hadid për shembull. Edhe pastaj puna 12 natës me 6 mëngjesit. E vërtet. Pastaj si është ajo, ti mjafton të shkosh mikon ose nuk e di ku përfundon? Pra se Bruno e di ku përfundon se i ka gjërat e jo gjithmonë thot Bruno. Okej. Okay. Shiko, unë do të bëj falënderim shumë të madh për bashkëshortin që kam, se ajo ka qenë suporti më i madh që më ka suportuar. Që kam pas dhe nga cmime nga jashtë, nga shoqëria vetë që shiko Bruno mikën ose atje bëhet kështu, se njerëzit kanë më dëgjuar, por edhe ato që kanë dëgjuar nuk ose janë e pagjë, me të drejtën e po, Zotit. Po, absolutisht. Dhe nuk bashkëshortja nuk është ndikuar fare nga fjalët e shoqërisë, ato e kanë thënë që ky unë kam njoftur kështu, me këtë punë bën, ky derisa mua më sillet korrekt. Shef familjen e vet, unë në moment që s'kam kap gjë, s'kam pa gjë, te ka perspektivë këtë ardhme, unë po mi plotson kushtet dhe kondita që kemi nevojë. Kështu që ka besimin tek ty dhe nuk ndikohet çfarë mund të thonë. Do të thënë i fort, ka pas raste që e provokoi, e gacmoi dhe thoi që jam lodh me këtë punë, nuk dua ta lëj, s'm pëlqen më, jo po njerëzit janë kështu e kështu dhe do të dija reagimet ç'a mund mendon për çfarë. Do thoshe po mirë, shqiu që po e lë punën apo. Mendoje edhe isha i sigurt që thoshte okay, po të shohim diçka tjetër, po jo, ndoli e kundërta. Ajo tha vetëm me qen po, jo normal, tha, lësh punën se ti ke ndërtuar shumë gjëra me këtë punë, ke investuar, ke lodh, tha, absolutisht, tha, ti në mënyrë kategorike, tha, ti mos s'ke për ta lënë këtë punë dhe po jo, jam dhe larg te, thoja, do të jem afër, e ngacmoja kështu, domun po bëja edhe çik si ndinjuar, domun. S'ka problem, tha, mos servit me se vi un, tha, atje. E pra, kështu që është rrallë kjo, duhet të them, Bruno, shumë rrallë, është për të vlerësuar dhe absolutisht ndiem shumë. Ajo ka qenë suportuese më e madhe si anasjell edhe un kam qenë se nuk se është me profesion, është këngëtare, këngëtare live dhe anasjell dhe un e kam suportuar në këtë pjesë. Po kjo është një nga vështirësitë e punës atë, se ti bie ti jesh larg familjes apo jo, në këtë rast bashkëshortes fëmijës, sa është fëmia? Djali është gati afër 2 vjeç. 2 vjeç djali, kështu që imagjino, ke mall, tani që je në Tiranë dhe ke më shumë kohë për qëndruar me të çmallur. Po, kam shumë kohë dhe nga që është kjo pjesa dhe prapë dalin në bashkëshortë, thotë s'ka problem, ti vazhdo punën, sa si e dhunë me djalin 2-3 ditë çmallesh edhe mos të ndihesh dhe ti tha se vetë ti nga që puna e përditshme të bën që të krijohet dhe i madhi për një, jo për familjen, po të krijohet edhe për njerëz, për shoqërinë, për vendin tat, të krijohet edhe vetëti që bëhesh më i ndjeshëm. Edhe kur kujtohen gjërat i kujton me nostalgji dhe prekesh, me të drejtën, fillon dhe të mushën syt me lot. E vërtet. Atë tepër kur është familja, kur bëhet pjesë për kur ke sjell një fëmijë gjë dhe
dhe prapë ajo më jep një kurajë, më jep një motivim që unë ta marr më si më thën, më lehtë si gjë. Më lehtë. Ndërkohë me duke shfrytzuar faktin që bashkëshortja është shumë mirë kuptuese gjatë gjithë punës që ti bën edhe gjatë gjithë kësaj kohe, mund të ma lejoj mua këtë pyetje dhe përgjigjen në lidhje me personazhet VIP, po ta thjeshtoj punën të huaja, që të kanë bërë më shumë përshtypje kur i ke parë live, krahasuar se ne i shohim në photoshooting të zbukuruar, apo diun aty mund vinë edhe pa make-up fare. Ka qenë ndonjëra që të ka pëlqyer në mënyrë të veçantë? Gjigja ditë nga bërë më shumë përshtypje. Shumë e thjesht, si në sjedhje dhe si në prezent, në paraqitje, shumë e thjesht, pa tualet, një palë, masa të robët ka qenë marke shtrejnë, por në syrin tim nga jashtë mu duke një diçka si lino, diçka e thjesht. Dhe më shumë që më bëri çudi edhe përshtyhet më të madhe se nga që ajo ishte me pronarët e MTV-së, të qoftë që të modës. Dhe ata janë klientë që ne kemi na frekuentojmë shumë shpesh te lokali, janë dy blazer. Dhe me bodyguard, me njerëz që rinj gjithkohës presin ta fotografojnë, ta bëjnë. Dhe një moment që po i shërbeja, u ndjen mirë goxha dhe çohet e mendova se do shkonte në banjë për tualet. Ajo ndeti, erdhi afër meje, thash çfarë po ndodh, s'po kuptoja, thash po kërcen, po vazhdova atë qefin e vet. Po. Dhe një moment më kap nga dora dhe më rrotullon, ekipas siç më bën një pjesë kërcime, dhe tani edhe unë s'dija si të reagoja, apo ndija siklet, po çfarë bën se. Tani ndonjë që ishin edhe njerëz tjerë, ishin pronar, ishin bodyguard, s'dija si të reagoja atë kërceja, atë ria në vend, edhe ngela u shtanga me thënë drejtë, nuk ishte, është i gest që unë se prisja. Po, e papritur edhe pak e guximshme nga ana e saj. Po, edhe më kështu dhe më qeshi dhe më fol dy llafe, tha mos u vëj sikleta ri rat, më tha, nëse e pa që u vura shumë siklet. Po. Edhe nga krahu tjetër to pronarët këtu mpa gjithë çfarë ndodha nis ne, kupton se ne si afrohemi dot. Ne si afrohemi dot këtu po piruetën. Po, diçka po ma erë këtu. Po. Diçka po digjet. E qa u dojqë si përmëndi? U dojqë shami a beqarit. Me gjithë jaritit kjo? Po. Fantastike. Fantastike. Eksenze bukur ishe. Janë nga kujtime shumë buaj që nuk mund t'jarit do të. Absolutisht. Êshtë duhet me bëjt ditar për punën e mikonës. Po duhet a bësh. Ka histori pa fund. Kujton do një episod tjeder me ndo një personaj nuk e ti shqiptar të huaj ose të cikletë shumë ose të vështirë se gjëndë është edhe situata, mjafton të vi kujdiun të bëjt aty radha me njerës që duhet më bëjt foto. Ma beso ka shumë, po të fillojnë të nuk e di sa ko kemi dispozicion. Po, këse di, na duhet gjithë viti për të guajt të historit. Do na dëgjojnë pas dhe. Po, unë kam përshdime që duhet ta marrë seriosisht atë të shkruarit një libër për ti të reguar gjitha këtë historit. Duhet, pa tjetë duhet me shkruj se janë në goxha, janë si qka momentet gazmore dhe momente shumë, po ka dhe do me thënje, ka dhe ka mesaje, ka fjallë që janë një kurajuse për rinin, për njerëzit, si më funksionon, si është jeta në tërsi. Edhe besoj që duhet me bërë diçka të tillë, por nuk e di sa i hap do jam ai përgatitur. Po, me kohën do të mblidhen shumë kujtime për ti shkruar dhe për ta patur si një dëshmi shumë bukur gjithë punës tënde. E kemi të kaluar me 7 minuta kohën që i kishim rezervuar për bisedën e një çik, sepse Bruno kishte shumë për të na treguar edhe ishte një bisedë fantastike kur nisesh për andej, le pak ditë kanë mbetur apo jo? Për pak ditë do edhe nis zhvullshëm puna. Zhvullshëm, po. Edhe mbaron me 15 shtator, po themi afërsisht dhe me 15 shtator do jesh i bardh. Prap. Jemi bardh, prap. Pastaj vjen koha e pushimeve të tua, kam përshtypjen. Pastaj vjen kur vi këtu, un nuk da nga shtëpia fare. Kam i palesë afër shtëpisë dhe shkoj i marr çelësin e palesës aty të personit se kam me kamigat që ka palesën dhe që mos shoh njerëz nga qesha ajo ideja ndiem siklet, po ti mikon os gjë sa je dobsu çka ke kepsu nga gjë, mos je smur nga gjë. Dhe ajo më jep një ndjesi të keqe dhe kur ri gjithkohës shtëpi, marr nga i protein nga gjë kështu dhe ikin ndarke, von ikin palesër dhe për një muaj e marr shpesë kam se nga që jam marr gjithkohës me palesër me gjithë. Por jo pushime në Mykonos, vetëm se të vjen majtundës ndoshta. Jo, se nga që më ka ardhur majtundës edhe nuk kam qef. Pushimet mundohem t'i bëj në Shqipëri. Në Shqipëri këtu. Imagjino çfarë paradoksi, njerëz që kanë unë nuk e kam vizituar Mykonos edhe e kam një nga planet për ta vizituar dëshirat e mia dhe është dikush tjetër që thotë më ka ardhur majtundës Mykonos.
Kjo është jeta, kjo është jeta. Ora, mund të them që kam 3 muaj ose 4 muaj që punoj atje, kam sa a penxherën e shtëpisë, shoh detin, vetëm kaloj penxherën, mund të futem direkt në det, edhe kur e puna nuk jam futi herë të lan, ta bëj sefte. Sefte, sefte. Ça uji është ky me krim me sheqer, ça është vëllai? Po, si është, po edhe temperatura një e ujit, po ndërkohë, si është një zonë aty që është më e fotografuara, që quhet si Venecia e Small Venecia, Mikri Venecia në greqisht, që është ajo pjesa aty shumë e frekuentuar, aty përballë janë ato mullit e erës që kanë histori shumë vjeçare, dhe ajo është pjesa më e fotografuar për pjesë, nga që është komplet ajo, po ka marrë goxha vëmendje dhe goxha. Është bukur sa që shohim në foto. Po, po, janë shtëpitë që janë afër ujit, kupton? Ta e pëdens kur janë brenda në ujit ato pjesa e asaj të shtëpive. E mbylla intervistën 7 herë dhe prap pyetje të tjera, kështu që tani e mbyllim me tërmendse. Kam pyetje pafundë, do tani e kemi seriozisht bërë. Faleminderit shumë që merrte. Kënaqësia ishte e imja. Kënaqësi që u takuam nga afër, edhe vlerësoj shumë për gjithë punën që bën. Unë vlerësoj dhe respekte maksimale për radion, dhe radio gjithmonë më pëlqen dhe jam gjithmonë i gatshëm sa është komode, radio është fantastike. Sa të më ftosh, unë jam. S'ka nevojë të më ftosh fare, thjesht u ftu, do vi vetë, çoj mesazh i ftuar dhe kaq. Jam Tiranë. Në andrën dhe direkt në studio për eksperiencat e tjera. Bruno, faleminderit edhe një herë dhe shumë suksese. Faleminderit. Ne rikthehemi pas pak, vjen qëndroni me programin e radio. Qëndroni me programin e radio. Qëndroni me programin e radio. Qëndroni me programin e radio.